Data festive e ndrimit të viteve, si asnjëherë më parë, është kushtëzuar nga masat anti-Covid, vetëm në familje, duke bërë që ky fund vit të mos festohet në restorante. Po kështu, pamundësia për të dalë nga banesa pas orës 20:30 ka boshatisur rrugët, ndërsa në mesnatë ka nisur rituali i fishekzjarreve, i cili duket se ka zgjatur më shumë se sa vitet e tjerë. Një spektakël shumë gjyrësh në qiell, me shpresë dhe besimi që 2021 të jetë bëj bar. Familjarët nga balkonet e banesave të tyre kanë festuar ardhjën e vitit të ri ndryshe, duke trokitur gotat dhe duke hedhur fishek Ziare. Stafi i televizionit Adrianet juron të gjithve gëzuar. Qof një vit i mbar për secilin prej jush.